pse vetë shqiptarët po diskriminohen? Sepse janë 24 komunitete serbi dhe nuk i ka asë një komunitet probleme dhe sfidat të cilët i ka komuniteti shqiptar. E përmenda pasivizimin e adresave. Nuk mund të ketë e njës diskriminim matë madhë se sa tendence hapur, e vërtetuar edhe nga raportet ndërkombëtare, se është tendence hapur për spastrim etnik. Pra, përveç mungesës perspektivës, shqiptarët po fshihen prej adresave të tyre. Do të thonë, po bëhen qytetarë më fiktiv, do të thonë ata po humbin të gjitha të drejtat e tyre. Dhe kjo po ndodh në një pozitë që ne e quajmë Europë. Do të thonë pasivizimi i adresave është një nga format më të forta goditja në fakt e fundit të cilën Serbia po ja jep komunitetit shqiptar. Ajo që ka ndodhur në Medveç, faktikisht ka qenë jo vetëm spastrim etnik, por ka qenë e rast për studim, sepse shqiptarët i kanë humbur pronat e tyre, të drejtat e tyre, të cilët i kanë pasur me vite, dekada e shekuj. Atje kanë arritur që përmes këtij procesi të defaktorizojnë shqiptarët nga jeta politike dhe faktikisht janë shëndruar në një komunitet i cili nuk mund të ndikoj vetë në përmjësimin e jetës, qoftë në nivel lokal, në përmjësimin e jetës së tyre. Dhe tash më targeti pasivizimit janë shqiptarët e cilët jetojnë në Bujanos. Dhe kjo është rrezik i jashtëzakonisht i madh për shkak të strukturës etnike të cilat gjenden në komunë të Bujanosit.